syfyri, dije o agjërues. Allahu ne i pranoft veprat e mira në këtë muaj të begat, se ajo që kërkohet nga njeriu është që të ketë për qëllim me ngrënien e syfyrit tri gjëra. E para, zbatimin e urdhrit të profetit paqja qoftë mbi të. E dyta, pasimin e traditës së tij, i cili kur agjëronte hante syfyr. E treta, kundërshtimin e judejve, hebrejve dhe të krishterëve duke e dalluar agjërimin ton nga agjërimi i tyre. Transmetohet nga Enes ibn Malik, paqja Allahut qoftë mbi të, se ka thënë: i dërguar i Allahut, paqja qoftë mbi të, ka thënë: hani syfyr, sepse në syfyr ka begati. Dobit që përfitohen: e para, nxitja për ngrënien e syfyrit. E dyta, në ngrënien e syfyrit, sa do i pakët qoftë, ka begatit shumë. Prej tyre, ringjallja dhe praktikimi i sunetit të profetit paqja qoftë mbi të. Shej ibn Uthejmin, Allahu e mëshiroft, ka thënë: njeriu shpërblehet dy herë gjatë praktikimit të suneteve. Një herë për kryen e sunetit dhe një herë për ringjalljen e tij. Forcimi me ngrënien e syfyrit. Kundërshtimi i ehlul kitabit, jahudive dhe të krishterve, të cilët nuk kanë syfyr. Profeti paqja qoftë mbi të ka thënë: dallimi mes agjerimit ton dhe agjerimit të ithtarve të librit është ngrënia e syfyrit, ndërsa kundërshtimi i tyre është prej veprave që të afrojnë të Allahu i madhëruar. Allahu i lavdron ata që hanë syfyr, kurse angjëjt e tij luten për ta. Profeti paqja qoftë mbi të ka thënë: syfyri është ushqimi begat, prandaj mos e lini atë, qoftë edhe duke pirë një glënjë ujë. Me të vërtetë, Allahu i lavdron ata që hanë syfyr, ndërsa angjëjt luten për ta. Përmendje e Allahut lartësuar në kohën e syfyrit dhe kërkimi i faljes tek ai. Allahu i madhëruar thotë: ndërsa na gjim, kërkonin falje nga Allahu. E treta, prej sunetit është vonimi i syfyrit. Bazuar në hadithin e Buderit, paqja Allahut qoftë mbi të, se profeti paqja qoftë mbi të ka thënë: populli, umeti im, do të vazhdojë të gjenden në mirësi përderisa e vonojnë ngrënien e syfyrit dhe e shpejtojnë çeljen e iftarit. E katërta, vonimi i ngrënies së syfyrit është prej traditës profetike. Profeti paqja qoftë mbi të ka thënë: tri gjëra janë prej traditës profetike, dhe prej tyre përmendi vonimin e syfyrit.